Giganti kinez I zhvillimit të pronave Evergrande Group ka aplikuar për mbrojtje nga falimenti në SHBA, ndërsa në Kinë po thellohet kriza me pronat e paluajtshme. Një ditë më parë Evergrande Group dorëzoi në një gjykatë të New Yorkut kërkesën për të mbrojtur sipas kapitullit 15 të kodit për falimentin, I cili parashikon mbrojtjen e aseteve që një kompani e huaj mund të ketë në SHBA, ndërkohë që kompania në fjalë punon për të ristrukturuar borxhet e saj. Evergrande ka më shumë se 1300 projekte në më shumë se 280 qytete kineze. Grupi zotëron edhe një kompani prodhimi makinash elektrike dhe një klub futbolli. Në 2021-shin Evergrande bëri të ditur se nuk mund të paguante borxhet që kishte, çka tronditi tregjet financiare në botë. Totali borxheve që kjo kompani ka shkon në më shumë se 300 miliard dollar, duke e bërë kështu atë kompaninë e zhvillimit të pronave që ka më shumë detyrime në të gjithë botën. Javën e shkuar një tjetër kompani kineze e zhvillimit të pronave Country Garden paralajmëroi se mund të kishte një humbje me vlerën e deri 7.6 miliard dollarëve për 6 muajt e parë të këtij viti. Edhe kompani të tjera që veprojnë në tregun kinez të pronave të paluajtshme, po përpiqen të gjejnë para për të përmbushur dhe përfunduar projektet e tyre.